Përputhen këtë sezon është rikthyer sërish në vëmendjen e publikut nën moderimin e Megi Pojanit. Ky emision ka bërë sërish për vete shqiptare, të cilët kanë tashmë dhe të preferuarit e tyre. E njëjmër i lakuar mes dashurisë dhe urrejtjes për fansat e programit është dhe ai i Aurelit. Konkurrenti gjithmonë shprehte dashurinë e madhe dhe sakrificat që bënte për konkurrenten tjetër të përputhen Gabriela. Her pas here dukej sikur dashuria e tyre ishte e pamundur, por Aurelia dilte gjithmonë të kthente Gabrielën tek dashuria e tyre. Madje disa javë më parë Aureli rrezikoi përjashtimin nga emisioni pasi në redaksinë e përputhen mbriti një video ku shfaqej Aureli në shoqërinë e një vajze në një nga klubet e Tiranës. Konkurrenti i hodhi poshtë këtë akuzat e ku shpreh se ajo vajzë ishte një mikesh e tij dhe asgjë më shumë. Madje vajzën e panjohur ai guxoi ta sillte edhe në studio për të vërtetuar fjalën e tij. Dhe kështu Aurelia hodhi dhe vazhdoi takimet e tij me Gabrielën. Por kote fundit ai nuk ishte pjesë e studios dhe gjithçka ishte e paqartë për publikun, të cilët shkruanin për mungesën e tij. Përputhen sot nisi me lajmin se Aureli, edhe pse një personazh mjaft i dashur për publikun, është përjashtuar nga ky program, pasi situata të përsëritura ka ndodhur me të. Ai është kapur sërish madh në një klub me një vajzë tjetër dhe për këtë arsye përputhen. Pavarësisht dashurisë që ka për konkurrentët, duhet jetë transparente me rregullat e programit. Kështu ka deklaruar Megi Pojani, teksa tha që vendimi është i prerë dhe Aureli nuk mund të kthehet më në program.